Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Parruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ drejt për së drejti si gjithmonë në News 24. Përshëndetje Parruca. Ola, përshëndetje, jemi Ola Brugo në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Mazhoranca në Komisionin e Ligjeve shfrytëzoi votat e opozitës së re për të miratuar ndryshimet në kushtetut, ndërkohë që ndryshe nga premtimi, listat u hapën vetëm pjesërisht, u ndaluan me kushtetut koalicionet parasgjedhore. Zëvendës kryetari i grupit të CDU-CSU në Bundestag, Johan David Vadepul, kërcënon me bllokimin e konferencës së parë ndërqeveritare dhe procesin e integrimit, nëse marrëveshja e 5 qershorit nuk miratohet ashtu siç është dakordsuar. Opozita e bashkuar deklaron se mazhoranca prishi paktin e 5 qershorit dhe minoi integrimin e vendit. Ekspertët shpjegojnë se hapja e listave është e papërfillshme, por qëllimi i vetëm ka qenë heqja e koalicioneve. Zane Çaushi ka një vit që bën lëvizjet e tij për të fituar lirinë. Ai ka shfrytzuar ligjin që parashikon se e njëjtë dënuar për jetë mund të përfitojë nëse ka kryer 25 vite burg dhe është sjell mirë, me pretendimin se ndryshimet në kodin penal u bën pasi ai mori dënimin me burg të përjetshëm. Ministri Gjerman i Shtetit Michael Roth deklaron se Gjermania do të angazhohet për Ballkanin Perëndimor sepse sipas tij ai nuk është ndonjë obor i çfarëdoshëm i Bashkimit Evropian, por obori ynë i brendshëm dhe u shërben interesave tona. 24 orët e fundit janë regjistruar 2 viktime nga koronavirusi, duke e çuar në 97 numrin total të tyre, ndërsa janë regjistruar 96 të prekur. Në terapi intensive ndodhen 10 pacient, 5 nga të cilët të intubuar, që sot maska bëhet e detyrueshme në ambientet e mbyllur. 5 persona janë prangosur dhe 8 janë shpallur në kërkim në kuadër të operacionit të koduar Danubi. Ata bënin dokumenta false dhe martesa fiktive për të mundësuar hyrjen e shtetasve shqiptar në vendet e BE-s. Bashkimi Evropian nuk do të lejojë qytetarët e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Bosnjës të futen në territor edhe për 15 ditë të tjera. Këto vende sipas Bashkimit Evropian nuk përmbushin kriterin kryesor të menaxhimit të pandemisë COVID-19 për numrin e infektimeve për çdo 100.000 banor. Ministria e Brendshme kalon në shërbim online komisionet që shqyrtojnë masat administrative ndaj qytetarëve që bëjnë shkelje rrugore. Ministri Lesha i tha se shërbimi online ul korrupsionin, ndërsa qytetarët nuk do duhet më të mbajnë radhë. Në zyrën e prokurorisë specializuar me Selina Hag vazhdon edhe sot pyetja e presidentit Kosovës Hashim Thaçi. Një ditë më para ai deklaroi se nga kjo sfidë do dalë suksesshëm, ndërsa akt akuzën për krime lufte e cilësoi si çmim për lirinë. Këto ishin disa nga zhvillimet kryesore, ndalemi tani gjërësisht. Me votat e socialistëve dhe opozitës parlamentare u miratua në Komisionin e Ligjeve ndryshimet kushtetuese, të cilat eliminojnë mundësinë e daljes në zgjedhje me koalicion parasgjedhor, ndërkaq premtimi për lista të hapura u kufizua në lista pjesërisht të hapura të kandidatëve për deputet. Për votimin final në seancë plenare nevojiten të paktën 94 vota deputetësh. Partia Socialiste bashkë me votat e opozitës parlamentare kanë eliminuar ekzistencën e koalicioneve parasgjedhore. Në mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve u miratua ndryshimi kushtetues, sipas të cilit në zgjedhjet parlamentare nuk do të ketë koalicione parasgjedhore. Në amendamentin që mori votat e të gjithë deputetëve saktësohet se kandidatët për deputet paraqiten në nivel zone zgjedhore nga partitë politike ose nga zgjedhësit. Një kandidat mund të paraqitet vetëm për një nga subjektet propozuese. Megjithatë bie në sy se në ndryshimin e miratuar nuk ekziston fjalia taksative e kërkuar nga opozita parlamentare, që në kushtetutë theksohet ndalimi i koalicioneve parasgjedhore. Ndërkohë rregullat për regjistrimin e kandidatëve për deputet përcaktohen në kodin zgjedhor. Në ndryshimet kushtetuese u sankcionua kalimi pjesërisht me lista të hapura të kandidatëve për deputet në zgjedhje. Por është bërë kujdes që listat mos jenë tërësisht të hapura, pasi është saktësuar se ligji për zgjedhjet garanton që votimi parapëlqyes të nënshtrohet jo më pak se 2/3 e listës shumë emërore dhe të sigurojë përfaqësim gjinor. Gjatë diskutimit në komision, deputetja socialiste Klotilda Bushka ka saktësuar se kalimi me listat të hapura automatikisht ndalon koalicionet parasgjedhore. Listat e hapura në fakt, koalicionet parasgjedhore siç jemi mësuar ti kemi deri më sot, nuk shkojnë dot bashkë, sepse nëse llogarisim me listat hapura numrin e kandidatëve, nëse do të ketë koalicione parasgjedhore sipas formulave dhe metodave që kemi pas deri më sot,
lista do të ishte pambarim dhe do të ishte praktikisht e pamundur për organet e menaxhimit zgjedhor të menaxhonin një sistem të tillë. Ndërkohë që Alket Hyseni arsyetoi se mungesa e koalicioneve parazgjedhore mund t'i çojë partitë drejt një liste të vetë me kandidatësh. Jep mundësinë subjekteve të caktuara partive politike ose subjekte të reja politike, parti politike që mund të krijohen, të cilat mund të organizohen me një listë të vetme brenda një logoje, qoftë e re, qoftë ekzistuese. Me propozimet e artuara ishin dakord edhe përfaqësues të opozitës parlamentare. Megjithatë, Myslim Murizi kërkoi garanci për saktësimin e pragut elektoral, gjë e cila do të detajohet në kodin zgjedhor. Duhet qartësojmë ky sot që në kodin zgjedhor pra nuk është nevoja ta sankcionojmë në kushtetutë, po duhet që majoranca të garantojë nga sot që prag kombëtar do të jetë pragu natyral i çdo qarku. Pra një subjekt zgjedhor që mundson marrjen e një mandatin e një qark nuk duhet të humbë atë mandat për çdo lloj artifice tjetër, një liste që mund sankcionohet në kod. Pas votimit me unanimitet në Këshillin e Legjislacionit dhe Komisionit të Ligjeve, ndryshimet kushtetuese do kalojnë për votim në seancë plenare, ku për miratimin përfundimtar është dhe domosdoshme vota e të paktën 94 deputetëve. Vadepul kërkon miratimin e reformës së 5 qershorit pa ndryshime dhe shprehet se ndryshimet kushtetuese do të minonin të reformës zgjedhore dhe do të asgjësonin atë. Madje thekson ai, kjo do ta vendoste Parlamentin shqiptar dhe shumicën qeverisëse, përfshirë kryeministrin, kundër vendimit të gjithë krerëve dhe shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian të marrë në mars të këtij viti dhe do të vinte në veçanti në pikpyetje perspektivën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për më tepër një qasje e tillë do të ishte një shkelje e jashtëzakonshme e besimit ndaj Bashkimit Evropian ose BE-s dhe aktorëve të tjerë ndërkombëtar që kanë dhënë një kontribut të rëndësishëm për arritjen e një reforme të mirë zgjedhore. Vadepul kërcënon me bllokimin e procesit të integrimit, kur shprehet se Bundestagu gjerman nuk do të aprovojë konferencën e parë ndërqeveritare dhe hapjen e negociatave të antarësimit, pra aqkosa nuk miratohet marrëveshja e 5 qershorit nga Parlamenti pa asnjë ndryshim dhe pa ndryshime kushtetuese që minojnë këtë marrëveshje. Vadepul u bën thirrje deputetëve në Parlamentin shqiptar të bëjnë një hap të madh drejt forcimit të demokracisë dhe të miratojnë reformën zgjedhore, siç përcaktohet në marrëveshjen e 5 qershorit. Hiqni dorë nga ndryshimet e planifikuara kushtetuese që do ta shkatronin reformën zgjedhore. Vetëm atëherë ju do të keni akoma mbështetjen e fortë të Bundestagut gjerman. Prandaj, mos vini në pikpyetje perspektivën e Bashkimit Evropian për vendin tuaj. Populli shqiptar nuk e meriton këtë, deklaron Gjermani Vadepul. Opozita e bashkuar i cilëson ndryshimet kushtetuese të Komisionit të Ligjeve si një lojë e pisë të Ramës, e cila ka kosto të mëdha për vendin, duke qenë se rrezikon procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Edhe ekspertët pranë opozitës deklarojnë se qëllimi i Ramës nuk është hapja e listave, por vetëm heqja e koalicioneve. Pas votimit në Komisionin e Ligjeve të draftit të opozitës parlamentare për ndryshimet kushtetuese, që parashikon hapjen e listave dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore, ka reaguar opozita e bashkuar, duke deklaruar se prishja e dakordësisë së 5 qershorit minon procesin e integrimit evropian të vendit dhe kjo është përgjegjësi vetëm e Edi Ramës. Nga opozitarët, ndryshimet kushtetuese të miratuara këtë të martë nga Komisioni i Ligjeve shihet si një lojë e pisët që Rama të mbajë akoma në duar pushtetin. Opozita e bashkuar thekson edhe një herë se kushtetutën dhe sistemin zgjedhor e vendosin vetëm qytetarët me referendum popullor. Në deklaratën e Partisë Demokratike thuhet se opozita e bashkuar mbështet plotësisht qëndrimet e ndërkombëtarëve, të cilat kanë përshëndetur marrëveshjen e 5 qershorit për reformën zgjedhore. Ekspertët pranë opozitës së bashkuar kanë shpjeguar edhe se çfarë do të thonë ndryshimet e votuara këtë të martë. Sipas tyre në draftin e miratuar, përcaktohet se listat e hapura shtrihen vetëm në 2/3 e listave, ndërkohë që 1/3 e listës caktohet në mënyrë të pandryshueshme nga partia. Kjo nënkupton sipas ekspertëve se nëse në Tiranë ka 34 kandidat për deputet, atëherë 11 kandidat listohen nga partia dhe janë të pandryshueshëm, ndërkohë që qytetarët mund të zgjedhin nga mandati 12 në vijim. Pra sipas arsyetimit që japin ekspertët, nëse një parti politike fiton 15 mandate në Tiranë, atëherë 11 janë në listat e mbyllura të partisë dhe të caktuar prej saj, dhe vetëm 4 deputet mund të zgjidhen nga qytetarët, dhe kjo tregon se pjesën fituese të listës e cakton partia dhe jo qytetarët. Sipas tyre, qëllimi i vetëm i ndryshimit është heqja e koalicioneve parazgjedhore.
Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu kërkoi që opozita të përshkallëzojë veprimin politik për të mos lejuar ndryshimin e kushtetutës nga qeveria dhe opozita parlamentare. Ai tha se qëllimi i Edi Ramës është marrja e zgjedhjeve në tavolinë. Mendoj që ndryshimet kushtetuese që presupozohen të bëhen fshehin qëllim jashtëzakonisht negativ për të vjedhur në tryezë zgjedhjet. Nëse deri dje janë grabitur, kanë përdorur bandit, janë përdorur para, kërkohet që kjo të realizohet nëpërmjet një vendimi në parlament. Është tipike, siç ka bërë Putini me ndryshimet kushtetuese për zgjatur pushtetin e tij, të njëjtin gjë po përpiqet edhe Rama ta bëjë. Nëse përdoret si skuzim hapja e listave dhe mëtej ndalohen koalicionet apo rritet pragu elektoral, qëllimi i qartë i Edi Ramës është për ta marrë fitoren në tryezë dhe mbi 250.000 vota të SDA-s të mos numërohen për të krijuar një avantazh politik Ramës për të përjetësuar pushtetin e tij. Besoj që Komiteti Ndërkombëtar tashmë është në anën e opozitës përballë Edi Ramës, i cili nuk do të respektojë asnjë një lloj marrëveshje, por nuk duhet parë si një moment triumfalizmi, por unë mendoj që opozita ka një detyrë tjetër, shumë herë më të rëndësishme, që të mos lërë të ndodhë kjo situatë dhe ka të domosdoshme të organizojë një qendresë qytetare për të mos e lejuar. Se nëse nuk do ta pengojmë dhe kjo do të ndodhë faktikisht, atëherë do të jemi në momente jashtëzakonisht të vështira dhe të pakontrolluara, gjë që nuk është në interesin politik as të vendit, por as të opozitës. Dhe ky ka qenë diskutimi që kemi pasur me zotin Basha dhe përfaqësuesit e tjerë të opozitës edhe dje. Unë mendoj që duhet të ketë një përshkallëzim nga ana e veprimit politik të opozitës, por njëkohësisht duhet kërkuar dhe Presidenti i Republikës që nëse doli për të mbrojtur kushtetutën në një miting popullor, tani ka ardhur fakti dhe koha për të treguar që vërtet sa jemi për kushtetutën dhe mos lejojmë që një parlament i cili është tërësisht antikushtetues, qesharak, të shkatrojë çdo lloj perspektive demokratike të këtij vendi. Flasim tani sërish për ngjarjen e ndodhur në Shkodër, atje ku drejtori i ujësjellësit Mark Molla dhe i biri kanë mbetur të plagosur me armë zjarri këtë pasdite pranë stacionit të trenit. Shkak dyshohet të jetë bërë një konflikt me fqinjin i cili ka përdorur armën duke plagosur bab e bir. Ata mësohet se janë jashtë rrezikut për jetën, ndodhen në spital, ndërkohë mësojmë se është arrestuar autori i ngjarjes. Lidhem menjëherë me kolegun Senat Nikšići për të marrë detaje të tjera. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje, atëherë të thënë, nuk kemi të plagosur janë babë e birë, drejtori i ujësjellësit do t'i marrë si puna djali i tij Kristian Molla, për fakt kjo ngjarje nuk ka lidhje me detyrën e tij si drejtor i ujësjellësit, por sipas burimeve të para ka qenë një konflikt i qastit me një komshi këtu afër pranë banesës së tyre dhe dyshimet e para janë për çështje parkingu, ndërkohë që sipas burimeve babë e birë janë jashtë rrezikut për jetën. Drejtori i ujësjellësit Mark Molla ka marrë një plumb në dorë, ndërsa djali i tij ka marrë një plumb në këmbë dhe janë jashtë rrezikut për jetën, pra ndodhen në spitalin rajonal të Shkodrës, ndërkohë që policia ka arrestuar autorin e dyshuar, Shtejasin Mihill Plumaj, e po ashtu ka sekuestruar edhe pistoletën me cilën dyshohet se ai ka kryer këto ngjarje. Ndërkohë që policia vazhdon që të jetë në vendin e ngjarjes dhe ka rrethuar po ashtu edhe vendin ku ka ndodhur plagosja e dy fish dhe vazhdojnë hetimet për të bardhjen e plotë të kësaj ngjarje të ndodhur në Shkodër, këtu në afërsitë lagjes Mark Lula. Po, faleminderit Senat. Faleminderit ju. Zane Çaushi ka një vit që bën lëvizjet e tij për të fituar lirinë. Ai ka shfrytzuar ligjin që parashikon se një i dënuar për jetë mund të përfitojë nëse ka kryer 25 vite burg dhe është sjell mirë, me pretendimin se ndryshimet në kodin penal u bën pasi ai mori dënimin me burg të përjetshëm. I cilësuari si kapobanda e Vlorës, Zani Çaushi i ka nisur herët përpjekjet për të fituar lirinë me kusht, betejë të cilën po e zhvillon në gjykatën e Korçës. Një vit më parë në korrik, gjykata e Korçës pranoi një kërkesë të vlonjatit duke i përllogaritur kohën e qëndrimit në paraburgim. Referuar vendimit rezulton se njeriu i konsideruar si Forti Çoles u arrestuar në shtator të vitit 1997 dhe pas një betejë të ashpër që zhvilloi me gjykatën, mundi të marrë pafajësinë dhe të lirohet në mars 1999.
Pas një përplasje me armë, ku la të vrarë 2 persona dhe u plagos edhe vetë, Zani Çaushi u riarrestua në nëntor 1999 dhe prej asaj kohe qëndron në qelit e burgut, pasi është dënuar me burgim të përjetshëm për krim bandash të armatosura, vrasje, pengmarrje, plagosje të tjerë. Në gjykatën e Korçës ai ka pretenduar se koha e paraburgimit nuk ishte llogaritur, fakt I cili është pranuar dhe drejtësia ka vendosur në favor të tij. Të gjitha lëvizjet, si dhe kërkesat për ulje dënimi, Zani Çaushi I ka bërë me qëllimin e vetëm që të mund të arrijë të bëjë kërkesën për lirim me kusht. Neni 65 I kodit të mëparshëm penal para ndryshimeve të vitit 2017 parashikon që vetëm në rastet jashtëzakonshme I dënuari me burgim të përjetshëm mund të lirohet me kusht, kur ka vuajtur jo më pak se 25 vjet burg dhe gjatë vuajtjes së dënimit ka patur sjellje shëmbullore dhe çmohet se I është arritur qëllimi të dënimit për edukimin e tij. Pikërisht këtë nen është duke shfrytzuar ishi forti Çoles për të dalë në liri. Kjo pasi ndryshimet e fundit në kodin penal nuk e favorizojnë atë. Kodi aktual penal, konkretisht neni 65, kur flitet për lirimin me kusht, parashikon se në rastet jashtëzakonshme mund të lirohet I dënuari me burgim të përjetshëm që ka vuajtur jo më pak se 35 vite burgim. Mirteza Çaushi, referuar vendimeve gjyqësore, është dënuar me formë të prerë me burgim të përjetshëm përpara ashpërsimit të këtij neni në kodin penal. Burime pranë gjykatës së Korçës thanë se në dinamikën e paraqitur nga drejtoria e burgut, ai rezulton se ka kryer më shumë se 25 vite dënim. Ka sjellje të mirë në burg, është rehabilituar dhe nëse lirohet do të punësohet për të siguruar të ardhurat për familjen. Të gjitha argumentat ai pritet të ripërsërisë në seancën e 17 korrikut. Ish kapobanda e Vlorës po ndjek të njëjtën strategji dhe po shfrytëzon të njëjtat hapësira ligjore, sikurse ishte dënuar të tjerë të përjetshëm, të cilët kanë fituar lirinë me kusht. Ministria e Shëndetësisë thotë se situata me COVID-19 në vendin tonë është shumë serioze, ndaj apelon për zbatim të masave. 24 orët e fundit janë regjistruar 2 viktima, duke çuar në 97 totalin e tyre, ndërsa janë regjistruar 96 të prekur nga virusi. Në terapi intensive ndodhen 10 pacient, 5 nga të cilët intubuar. Ndërkohë, Komiteti I Ekspertëve ka vendosur mbajtjen e maskës me detyrim në ambientet të mbyllura dhe penalizimin e shkelësve të këtij urdhri. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 2 qytetar, ndërsa janë shënuar 96 raste të reja. Në 24 orët e fundit, një 64 vjeçare nga Shkodra dhe një 63 vjeçare nga Elbasani kanë humbur jetën si pasojë e Covidit. Janë kryer 451 testime në Institutin e Shëndetit Publik dhe janë konfirmuar 96 raste pozitive me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vjen: 51 raste në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Durrës, nga 4 raste në Elbasan, Pogradec, nga 3 raste në Kruj, në Kukës, nga 2 raste në Fier, Lezhë, Kavaj, Kamës, Dibër, dhe nga një rast përkatësisht në Kurbin, Korç, Devol, Has, Lushnjë, Mat, Përmet, Sarand, Prenjas dhe Bulqis. Mësohet se në bibliotekën kombëtare të Tiranës një punonjës ka rezultuar pozitive me Covid, sa ka që shënuan edhe 2 raste në Klos dhe Pogradec, të 2 punonjës biblioteke. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv në Tiranë dhe situata paraqitet shumë serioze, ku 5 pacient janë në gjendje të rëndë të intubuar. Aktualisht janë të shtruar 90 pacient, 10 pacient janë në terapi intensive dhe 5 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Ministria e Shëndetësisë u kujton qytetarëve masat e thjeshta që duhet të respektojnë në përditshmëri. I drejtohemi çdo qytetari të vendosë maskën në ambiente të mbyllura dhe kudo ku nuk ruhet distanca. Edhe në ambiente të hapura të tregojmë kujdes me masat e higjienës dhe të ruajmë distancën fizike nga të tjerët, nëse nuk janë familjarët tuaj. Me vendimin e Komitetit Teknik kemi vendosur që maskat, ashtu siç I kemi përcaktuar të jenë të detyrueshme në transportin publik apo në aktivitetet e tjera tregtare, tashmë do të jenë të detyrueshme për të gjithë individët. Ndaj do të jetë një përgjegjësi më shumë e të gjithë qytetarëve për të mbajtur barrierat mbrojtëse, për të mbajtur maskat kudo në ambiente të mbyllura. Të gjithë ata individ të cilët nuk do ta përdorin barrierën mbrojtëse sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë do të penalizohen. Tashmë komunitetet shkencore e kanë pohuar redukton përhapjen e infeksionit në ambientet e mbyllura shumë efikase, pasi redukton transmetueshmërinë, nëse e vendosin të tërë,
ajo përkthehet në një armë mbrojtëse për Bashkimi Evropian do të rekomandojë që qytetarët e vendeve si Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Bosnia mos mund të udhëtojnë drejt vendeve anëtare të Schengen edhe për 15 ditë të tjera. BE ka theksuar sot se vendi ynë dhe as shtetet e tjera të rajonit nuk përmbushin ende kriterin kryesor të menaxhimit të pandemisë për numrin e infektimeve për çdo 100.000 banor. Ky numër duhet të korrespondojë nivelit mesatar evropian, që është 16 raste infektimi për 100.000 banor. Lajmi erdhi pas takimit të grupit të punës të Këshillit të Bashkimit Evropian mbi rishikimin çdo 15 ditë të listës së vendeve të treta për rihapjen e kufive të jashtëm të Bashkimit Evropian. Ndërkohë qytetarët kanadez, kinez, japonez dhe koreano-jugor mund të udhëtojnë drejt vendeve europiane. Njësër vendër si Gjermania, Olanda, Austria dhe Greqia kanë mbyllur kufit për qytetarët serb për shkak të numrit të lartë të infektuarve. Ministri Gjerman i Shtetit Michael Roth deklaron se gjatë presidencës së Bashkimit Evropian Gjermania do të angazhohet për Ballkanin Perëndimor dhe sidomos për të ardhmen e brezit të ri. Roth tha se Ballkani Perëndimor nuk është ndonjë obor i çfarëdoshëm i Bashkimit Evropian, por është obori ynë i brendshëm dhe u shërben interesave tona. Ministri i Shtetit pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme gjermane Michael Roth tha se gjatë presidencës së BE-s Gjermania do të angazhohet për Ballkanin Perëndimor dhe sidomos për të ardhmen e brezit të ri në Ballkan. Bashkimi Evropian duhet të jetë më i zjarrt dhe emocional dhe të mos krijojë përshtypjen se është thjesht një grumbull teknokratësh, deklaroi ministri i Shtetit pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Gjermanisë Michael Roth. Gjermania do të vërë në agjendën e saj si presidente e radhës së BE-s çështje të rëndësishme për shumë njerëz si ndryshimi i klimës, forcimi i shtetit të së drejtës dhe demokracisë, bashkëpunimi shoqëror si dhe çështje që lidhen me azilin dhe emigracionin. Në një intervistë për Deutsche Welle ai tha se Bashkimi Evropian po mbështet tani Ballkanin Perëndimor në luftën kundër pandemisë me 3.3 miliardë euro, por gjatë presidencës gjermane do të jetë në rend të ditës edhe tema të tjera që lidhen me Ballkanin Perëndimor. Roth thekson se Gjermania do ta vendosë Ballkanin Perëndimor në qendër të angazhimit për zgjerimin. Ballkani Perëndimor nuk është ndonjë obor i çfarëdoshëm i Bashkimit Evropian, por është oborri ynë i brendshëm dhe u shërben interesave tona, deklaroi Roth. Sipas tij, Gjermania do të angazhohet që në Ballkanin Perëndimor të kemi sa më shpejt që të jetë mundur demokracisë, sundim të ligjit dhe pajtim rajonal dhe mbi të gjitha që edhe brezi i ri të ketë një perspektivë. Ne do të zhvillojmë një konferencë për të ardhmen e brezit të ri në Ballkanin Perëndimor. Pra edhe ky rajon do të arrijë prosperitet dhe stabilitet vetëm nëse Bashkimi Evropian merr përsipër më shumë përgjegjësi, deklaroi Roth. Pesë persona janë prangosur dhe 8 janë shpallur në kërkim në kuadër të operacionit koduar Danubi. Ata bënin dokumenta false dhe martesa fiktive për të mundësuar hyrjen e shtetasve shqiptare në vendet e Bashkimit Evropian. 5 persona janë vënë në pranga dhe 8 të tjerë janë shpallur në kërkim nga policia e Durrësit pasi dyshohet se jepnin ndihmë për kalimin e palishëm të kufirit nëpërmjet fitimit që varionte nga 1.000 deri në 2.500 euro. Këta shtetas nëpërmjet dokumentave të falsifikuara, martesave fiktive apo dhe lejeve të tjera të ndryshme, po ashtu fiktive, ndihmonin shtetas të ndryshëm shqiptar që kishin të ndaluar kalimin në Bashkimin Evropian për të shkuar në këto vende. Pas një hetimi disa mujor, në prangat e policisë së Durrësit përfunduan Mirdar Xhani, Ilyas Berisha, Igli Kripshi, Elton Baroka dhe Arben Dreka. Të arrestuarit në bashkëpunim edhe me të shpallurit në kërkim, një pjesë të cilëve dyshohet të jenë jashtë vendit, kundrejt fitimit nga 1.000 deri në 2.500 euro. U jepnin ndihmë për kalimin e paligjshëm të kufirit shqiptarëve që ju refuzohej hyrja në vendet e Bashkimit Evropian. Ata ju realizonin dokumenta false dhe martesa fiktive, shqiptarëve që ju refuzohej hyrja në Bashkimin Evropian. Martesat realizohen kryesisht në Rumani dhe Bullgari, prandaj edhe operacionin mban emrin Danub. Shtetasit shqiptar që kanë përfituar dokumente të falsifikuar apo edhe martesa dhe leje fiktive nga ky grup, rezulton të kenë dalë nga pika të ndryshme kufitare. Gjatë operacionit, policia sekuestroi 3 automjete, 4 pasaporta biometrike dhe një sasi të konsiderueshme parash.
Ndërkohë, policia po vjon bashkëpunimin me homologët për lokalizimin, kapjen dhe ekstradimin e të përfshirëve në këtë aktivitet kriminal. Shkojmë në një hapësirë publicitare tani. Kthehemi pas pak, na ndiqni.